Kemi edhe një çmim tjetër, më duket, për të dhënë sonte? Çifti më i mirë. Atë ta marrin vetë, kam përshtypjen. Atëherë, na erdhi keq që s'e morëm vetë, në mënyrë unanime që ka vendosur që çmimi më i mirë, domethënë për më të mirët i shkon Afërditës dhe Shpatit. E po, ta kesh emrin Afërdita dhe të mos marrësh, të jesh ikonë e bukurisë dhe të mos marrësh çmim, nuk ka kuptim. Na e ke zbardh faqen. Mirëmbrama, ladies first, po flas unë e para. Faleminderit shumë, ndihem shumë emocionuar që jam këtu, është hera e parë. Falenderoj shumë shumë Zikon për një natë kaq të bukur. Falenderoj Vjollca Llapashticën për një fustan kaq të bukur. Edhe unë duhet t'i përshëndes dhe t'i falenderoj Play for Win, edhe gjithë juve këtu. Mua. Unë e falenderoj Afërditën. Thank you. Faleminderit.